Shemi, jemi të bo stërvit. Aha, okej. Hajde. Sa shë janisja? Jemi të bo stërvit, unë jam Barcelona, pranvera është Reali. Një gollë, bona. Shofim ku shfiton. Oj, pranvera bon mës? Qka mëre? Qe, prit pak. Okej. Ehe, po ke që ka lezet me të drejtë. Zdi qka me thonë. Opshën, a, prit, a bëjmë këshu loja. A, diçka në bëne, a, janë isi loja. A, tashmi. A, i gati? Gati. Zonja e zëtërin, jemi në studio në Alarmi, stadiumi në Alarmi, të është Barcelona dhe Rali, me trajnerë pranverën dhe Ardin. Qofin qëfar do... Qa, qa? Gati, hajde. Ku jam unë? A, këllu... Oke. Po, atmosfera është fantastike, thot këj tipi këtu. Qovim kush fiton. Una prëm të golla. Oke, da. Ka ko që se kemi dhe gju këto zonat e publikot. Të zëra, fiksh. Po besoj këjt futbolist vej mund gojnë. Prandera ti e këto me të barë. Unë si jëmë të dita së cila jam. Ja, topin e ka mund tash me Barcelona. O njërës. Aaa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 
I bjen që kjo kornera jua. Po, hajde. Okej, okay, që unë kisha... me X-in shutet, po, harrova. A zëtë kretë komuniteti I këtyre që lujnë tash kanë me murri, dhe më thënë që unë... Ku je oj pram... Jepi, pram verë, shko pak nga zona I mande. Lëmë të të një gol, hajde, fëtë lë pak. Qa, qa. Hajde. Hajde. Jep. Pse, pram verë, pse. Drejtojnë të ndi. Jo që unë di në një sinë, po. Oke, okay, hajde, ta shkojmë. Lëmë të apë një gol, pram verë. Oke. Okay. Edhe pak, hajde. Prambir, mos më rëzo. Se e bëj faul... Oj, prambir, kënde, ti e, prambir, a ti lun. Me këto, me këtë. Se me ato shkohat. Shpashdo kënde. Ne ta unë e lajë lojën në mes. Oj, pranvejrë, po së vetë ti luju unë. Kështu që të shqip me këto, pranvejrë. Po po, pësë më jetë, pësë më jetë. Pa shqip në I tokë. Ha? A ndoshtë atë tu? A u regullu tash? A, po ti e paske me këto. Unë e me që... Orre, ej, dhe me thënë, rezultati 0-0, shu tash me këtë këtu, po këthe unë nga unë që qusisht që t'ja pish gollë, këtën? Hajde, jepi pranvir, po t'a lëk shu. Hajde, shu t'pranvir. Krejt shkojnë ka gollë, unë shkojnë ka pjesa tjetër. Se di. Unë jo që marrë... Ka dalë që sashëm të e kuptu lojën, halosim të I ditë mirë në sana. Unë jo që marrë vesh nga kjo, po. Ha... Jo. E se unë kam bom atë për shansa. Hajde. Shut, prangë, me këto. Ah, okej. Okay. Asë. A, 4 ori. Okej. Në ndërroni ju, kush dit luën me këto? Shumë i dash. Okej, mirë. Dhe me thënë, X-i është e shute dhe pason të letari tjetër. 4 ori është e shute për gol, okej? Ah, okej. A ku ke ma herë të në regu? Se ta shë kuptova do. Jepi pranvir. Hajde. O, mos ma bëni pranvir, se sen që jëmë të ditë. Hajde pranvir, shko drejtë. Hajde. Hajde, me 4 ori, mësë I shute shumë.
Hajde. Vullak, hajde pra mirë jemi. Po drumbullok i ka me gjujnë ngull. Po pse, nejse. Nuk e di pse. Unë e kam 4 orë ti. Vesh me pas me dit, shumë mirë shkon. Okej, okay, vazhdojmë tash, vazhdojmë. Jepi, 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 kujtë. Po, kujtë aji. Okej, okay, që, e mora topin prapën. Oj, pranvera, bon t'i kisha ti? A, e mori, hajde. Hajde, pranvera. O, jep një gol që ta ndërën vetën barën. A për mje di që është duhet një agjuj tjetërët? Gjuj e veç të golla, drejt. Jepi, je... I... Shumë, shumë, shumë. E, hupa. Ej, Juva, a është diku që dënë të luje këtu? Ej, nëse dënë i diku shme lujt, po ju pëse unë e po lujt. Midot? Spjall shë i venin heq. Hajde, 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 Putinjo, kusho, Putinjo, put... Aaaaaaah! O, e apim një gol në këtu, o s'ka. Jepi, pranvej. Ej, po që ka shumë qef kjo me thonë drejten. E arru me misionin për një moment. Hajde, jepi. Pranvir, lem ta apë një gol. Mos dil ti atë. Ava hile, lem, a. Okej. Okay. Ja, ku e kemi, ja këti tipi. Edhe njerë. More këta. Ta po he kanë keq, more. Po e shi, po kjo është shu. Hajde. Njërë sa ta mësëm se bëmi profesional pastaj. Apo më do këta o të lëkuq, sash. Asim të ditën e me lujtë. E, hajde dikush këtu prej kameramanve që doni. O, Milota, po vjen o vla. Te unë i shkreti së në gjej konkurencën, po... Kuj e me bestash? Aha, që... Kuj e ti e pra më bestash, hajde. Okej, okay. Ajde. A, për shute, mirë, rezikove, rezikove. Arbiosi jo ka mënohet me nga treku t'i qka, për sen se u ka kuptoj dhe me. Shumë zë, ka kjo atë ndalë pak? Hajde. O, Arbiosa, po vjen o vla. Pse bre, ju gjithë dini t'luni këtu. Hajde, Arne. Ja, dhe është drejtë pranverës. Hajde, pranverë, jepi tash. Bravo, bravo, bravo. Hajde. Hajde. Ha, pranverë. A, e hupa topin, a. E hupe. Agon me qëra fjalla që është regjizori jonë për sot. E di që ke punë atje, po... O, Arda, hajde, adoj, bërë një sfidë. A doj me nola, jo? Që? Sko gol, akushe. Në mbaroj. Do më thonë dy filestor. Qërë e tash, nas dite me lujta, ama gol asë njënë nuk moni. Po, baras, kërësore. Hajtë se lujmë në një tjetër orde, kërë të profesionalizohemi pak. Njërës një shkojmë pak marketing, dërsa ta regullon këtë sending këtë, se s'mari ma berë. Falimderi që ndoqen lojën tonë, 0-0 rezultati, her tjetër prapë një sfidë dërsa ne të bëmi profesionin. Rikthehemi pas pak.